Brenda kësaj ndërtese nuk ka vetëm drejtësi. Objekti me numër 47 në rrugën Ramzvek të Hagës, që është selia e gjukatës specialit të Kosovës, u bëve në takemi disa ambasadorve të vendeve të bashkimit evropian. është kryetare a këti institucion e Katerina Trenda Filova, jo që iftaj për t'ju ankuar për fatin e dhomave të specializuar edhe zyrës e prokurorit të specializuar. <tër> si pasaj tani kur ka njësor procedimet pas konfirmimit të akt akuzave për krime luft e krime kundër njërzimit nda ish të ushtëri shlerimtare të Kosovës, ajo thot se specialja për përbalet me luft që po vjen nga Kosova për të minuar punën e këti institucioni. Në raportimin pjesët e të cilit i publikuan disa media evropiane me epitetin e eskluzives, gjyçtarja bulgare tha para ambasadorve se në të ardhmen mund të ketë të në serios të zhvendosis e gjukatës speciale në Prishtinë. Kjo sigurisht që do të vënë në rezik jetën dhe sigurin e njerëzve që ka nëse do të jenë të gatshëm të bashkëpunojnë me ne. Ndryshimet të tila sigurisht do të kishin një efekt të rënditës mbi dëshmitaret të cilët mund të mos dëshirojnë më të paracitën duke bërë kështu të pamundur që prokurori i specializuar të vazhdoj me rastet e ti. Por pavarësisht se kërë raportim u cilëcua si diçka jo e zakonshme për kërëgjyshtarën e hagës, nga zyra sajtë thanë se kjo është procedur normal e punës. Në këtë rast nuk ka pas asë një rjedje të informatave. Në një takim informues për shefat e misionëve të bëjes në bistatusin e procedurave publike, të cilin presidentja Trënda Filova e mbanë regullisht gjdo dy vjet, ajo ka përmledhur qështje të cilat tashme janë adresuar publikisht. Kjo është praktik rutinore që e bëjnë gjukata që janë të vendosura në hagë. Në këtë takim e Katerina Trendafilova ka kërkuar nga vendet respektive që të bëjnë marveshe gjithë përfshirëse, bashkëpunimi për zhvendosin e dëshmitarve dhe familjeve të tyre në Evropë. Pa këto pajtime si pas kryetarës speciales, në disa rastë do tjetë të pa mundur që dëshmija të jepët lirëshëm e pa frikë.